Tre persona mbetën të plagosur rënd pas përplasjes së travë të mjeteve në Mamurras të Kurbinit. Aksidenti ndodhi pasi në së shtunës në aksin e vjetër Laç Thuman, në vendin e quajtur kryqëzimi Adriatikut. Të plagosurit u dërguan për ndihmë mjekësore në spitalin e traumës në Tiranë, nga ku më sot ndodhen në gjendje të rënd për jetën si pasojë plagëve të marra. Ndërkohë, policia, e cila mbërriti më një herë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve të këtij aksidenti, në të cilin u përfshin tre makina.